Jam rikthyer në studio për të vijuar së bashku kështu edhe pjesa në tredhe të fundit të programit Mirëmëngjes Shqipëri, sikundër tashmë edhe ditën e ndjeshme kemi dhënë pak fokus edhe rëndësi në fakt edhe për gjatë një bisede të zhvilluar Akademia e Shkencave Shqipërisë që nga themelimi i saj më 10 tetor të vitit 1972 u kthye në një qendër elitare të zhvillimit të kërkimit shkencor, krahas edhe veprimtarisë kërkimore universitare, duke shtrirë veprimtarinë e saj në të gjitha fushat e dijes. Por sot, në këtë 50 vjetor, mbeten për të diskutuar sfidat më të mëdha me cilat është përballur ndër vite, ndaj do të kemi të ftuar në studio zëvendës kryetarin e Akademisë së Shkencave, zotin Vasil Tole. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, zotit Tole, kënaqësi edhe për ne të jeni këtu dhe sigurisht ju urojmë 50 vjetorin e krijimit të Akademisë së Shkencave. Një histori më vete, 50 vjet vërtet janë shumë dhe nëse do të mundonim ta konkretizonim, le të themi pak nga historiku i Akademisë së Shkencave pikërisht në këtë ditë, cila ka qenë historia e saj dhe kush kanë qenë themeluesit kryesor. Po patjetër, s'pari dje kishim një ditë të bukur sepse edhe institucionet janë si njerëzit, me kuptimin që i festojnë ditëlindjet e tyre. Dhe Akademia e Shkencave Shqipërisë, përveç se një histori 50 vjeçare si institucion, siç ju e përmendët me të drejtë, e krijuar me një dekret të Presidiumit të Kuvendit Popullor të 10 tetorit 72, përmblodhi në historinë e saj jo thjesht emrat e asamblesë parë që ishin emra jashtëzakonisht të mëdhenj që e formuan këtë institucion, por në lloj kuptimi është shndruar në një, le të themi, në një rezultat të gjithë akademizmit shqiptar, të gjitha përpjekjeve që shqiptarët kanë bërë në mënyrë të veçantë prej rilindjes kombëtare e deri më sot për të pasur, si më thënë, krahas shtetit shqiptar dhe disa institucione të rëndësishme përfaqësuese, siç është në këtë rast institucioni i Akademisë së Shkencave. Me të drejtë, është theksuar dhe në botimin jubilar që Akademia bëri për 50 vjetorin e saj, që ka një pararendje të, ose le të themi disa etapa se si arritëm deri tek Akademia e Shkencave Shqipërisë, e themeluar më 10 tetor, përmendet në shekullin e 17 eksperiencia që krijoi një institucion në Voskopoj, që quhej Akademia e Voskopojës, e cila pavarësisht se nuk ishte një institucion i mirë fillt sipas modelit të akademive të shkencave, le të themi që në atë kohë ishin krijuar në Itali dhe në Gjermani për shkakun se ato janë afërsisht akademitë e para në nivel botëror, u përmend pra termi akademi në territorin shqiptar. Mbas kësaj, përpjekjet më serioze janë gjatë rilindjes kombëtare, kur Sami Frashi orientoi edhe e artikuloi fjalën Akademi Shkencash si një institucion elitar që të përmblidhet gjitha shkencat e mundshme, si ato humanitare zakonisht, i ndajmë në dy krahe, dhe ato natyrore teknike. Dhe pa diskutim, përpjekja më serioze me termin akademi lidhet me franciskanët, me akademinë, ajo që quhet Akademia Saveriane, që u krijuar në Shkodër në vitin 1937, me një statut jashtëzakonisht interesant, mënyrë të veçantë sa i përket përcaktimit të fushave që i lidhen me albanologjinë, sepse dy ndër themeluesit e saj janë poeti i shquar Ndre Mjeda, edhe Atzef Valentini, të cilët ishin njerëz erudit. Për të ardhur pastaj tek Instituti i Studimeve Shqiptare, krijuar në vitin 40, megjithëse periudhë pushtimi, aty u mblodhën mendjet më të ndritura të Shqipërisë. Dhe unë përmend disa prej tyre, Eqrim Çabej, Enes Koliqi, Odise Paskali dhe mjaft autoritetet të tjera, të cilat pavarësisht se gjatë pasaj pushtimit gjerman u shkrin si institucione, si më dhënë treguan një ecuri në nevojnë që kishte shteti shqiptar që ta vendoste shkencën si një lloj paraprirëse të zhvillimeve të veta. Dhe sigurisht mbas çlirimit të vendit janë ato përpjekjet do t'i quaja më serioze dhe më thelbësore. Një rjet institutesh kërkimore shkencore u krijuan duke filluar prej vitit 1947 në të gjitha, le të themi, fushat dhe e dijes shkencës, nga mjekësia tek ekonomia, tek albanologjia, tek arkeologjia, gjuhësia dhe kështu me radh, për të ardhur pastaj si një lloj, do ta quaja konkluzioni i përgjithshëm, që mbi bazën e këtyre instituteve u krijua dhe pastaj edhe kupola e kërkimit shkencor në Shqipëri, që është Akademia e Shkencave, dhe për fatin tonë të madh, asambleja e parë e saj
si duket edhe koha i sjell këto gjëra, sepse dihet që akademia, si të gjitha ditëlindjet, ka vite që i ka më të mira, ka disa gjëra, por aman justifikimi, modeli, themelusit, nevoja që vendi dhe shteti ka për akademin, absolutisht ka ngelur i njëjtë në të gjitha kohët. Duke pas parasysh gjithë historikun që ju përposhtët na e theshtoni dhe të na sillni me elementë shumë të detajuar dhe të gjitha përpjekjet e tjera që janë bërë edhe përpara luftës deri në kulmimin në 72-shin të ngritjes së Akademisë së Shkencave, cili ishte funksioni bazë pikërisht në atë moment. Pra, nevoja institucione elitare që të bashkoheshin në një të vetme, por si do të kishte funksionin kryesor akademia? Para se të t'i kthehemi vitit 72, një konstante e përreshme e nevojës pse duhet këtë akademi shkencash në një vend, është fakti që vendet të cilat ecin, dhe këtu kemi parasysh kryesisht vendet europiane, qoftë edhe pastaj Amerikën pa diskutim, janë shoqëritë të cilat mbështeten mbi dijen. Dhe dija në një lloj kuptimi koncentrohet te nevoja që vendi ka për institucionet të kërkimit shkencor dhe që këto produkte shkencore jo thjesht le të themi të bëhen të domosdoshme për shoqërinë dhe për publikun, për ekonominë dhe për gjithçka tjetër, por në mënyrë të veçantë i paraprin dhe vendimarrjeve politike sa i përket trendeve se si një vend i caktuar duhet të zhvillohet. Kështu që prej 72-shit deri më sot akademia ka le të themi ka ushtruar të drejtën e vet sa i përket zbardhjes së origjinës së shqiptarëve, studimeve shumë të rëndësishme të gjuhës shqipe, në trashëgimin kulturore, po ashtu në shkencat natyrore teknike, në sizmologji, në fizikë bërthamore dhe në dhjetra institucionet të tjera. Mos harroni që para vitit 90 Akademia e Shkencave funksiononte si një qendër me shumë institute në përbërje të saj. Ndërkohë që sot situata është më ndryshe, sepse edhe koha shpeshherë kërkon reformatime të tjera. Pra, akademia u formua, ekziston dhe do të ekzistojë, sepse vendi ka nevojë që të paraprihet me produkte shkencore, me projekte shkencore të cilat, siç e përmenda, kanë një vlerë utilitare kur përdoren në zhvillimin ekonomik të vendit dhe njëkohësisht kur orientojmë politikë bërjen për vendimarjet e tyre, sepse ju duhet ta dini që një vendimarje rëndësishme, se si vendi duhet orientohet, po them, në turizm, apo në industrinë energjetike, apo në shumë fushat e tjera, duhet që t'i paraprihet në studimet të cilat në thelb kanë kërkimin shkencor. Dhe këtu mbetemi pak pikërisht te gurët e themelit që në këto 50 vjet, edhe pse historinë ka më të gjatë se sa kaq, ashtu si kundër ju e shpjeguat shumë mirë, mbetemi pak tek le të themi gurët e themelit që ka vendosur Akademia e Shkencave në rastin ndoshta që Shqipëria ka pasur vërtet nevojë. Cilit kanë qenë ata pikërisht ku është bërë një ndryshim pikërisht nga akademia dhe është quajtur si një le të themi vërtet gur themel. Po un po kap vetëm dy elemente, një nga shkencat le të themi albanologjike dhe një nga shkencat natyrore teknike. Në shkencat albanologjike do të përmend kontributet thelbësore të instituteve dhe të personaliteteve të rëndësishme si Alex Buda, Eqrem Çabej, Shaban Demiraj, Mahir Domi dhe nuk dua të vazhdojmë emrat se janë emra të rëndësishme dhe nuk dua që të haroj ndonjë. Sa i përket origjinës së gjuhës shqipe, sa i përket historisë së shqiptarëve, të cilat ashtu siç është pohuar me të drejtë edhe nga personalitete të rëndësishme të shkencave tona albanologjike, fal kontributit të tyre, Tirana në mënyrë të veçantë, pra Shqipëria u rikthye në qendër në epiqendër të le themi të studimeve albanologjike, sepse ju duhet ta dini sot aktualisht janë mbi 45 katedra dhe institute albanologjike në të gjithë botën të cilat merren me albanologjinë. Dhe fal faktit që pesha e rëndesës, fal personaliteteve që i përmenda dhe veprës tyre, si më thënë, ndikoj që tashmë vendi ynë në këtë fusht jetë një epicender e këtyre kërkimeve. Kjo është e para. Sa i përket kontributeve të tjera, po marë, le them, sistemin energjetik shqiptar, ai shumë i diskutuar sot për nevojat që ka vendi për energji dhe për të siguruar një lloj pavarësie sa i përket, le themi, energjisë, është tërësisht kontributi i akademikëve të Akademisë së Shkencave. Po përmend dy emra të rëndësishëm për tyre, është profesor Petrit Radovicka, i cili është ideatori dhe zbatusi i
komplet hidrocentraleve në kaskadën e Drinit, apo profesor Farudin Hoxha, dhe kolegët e tjerë të tyre, të cilët ndjes për mos përmendin tani këtë moment, për të pohuar se sa të rëndësishme ishte vendimarrja dhe nevoja që vendimarrja politike të kombinohej me studimet shkencore. Dhe janë, këto janë ato produktet të cilat Akademia e Shkencave përmes dikur përmes instituteve dhe personaliteteve të saj me titullin akademik i kanë të tyre, po për të mos u zgjatur më tej, më fal, se sfundërit pa e përmendur, personalitetet e rëndësishme të vendit tonë në fushat e artit. Ismail Kadare, arshantari Akademisë Shkencave për vitin 88, Odise Paskali, skulptori i nishtuar dhe dhjetra autor të tjerë të cilët e japin kontributin e tyre në zhvillimin e vendit të pandarë në personalitetin e tyre, qoftë si artist, qoftë si shkencëtar. Por, zoti Tole, ju përmendët këta emra, ku sigurisht kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, sidomos referuar sfidave të para 90-s, dhe këtu renditet disa momente shumë të rëndësishme për Shqipërinë, siç është sigurimi energjisë elektrike, kontributin letërsi, në etj, etj. Tani, pyetja madhe është, cilat janë sfidat e sotme, kur edhe kërkesa, apo edhe modernizimi, apo zhvillimi teknologjik, po avancon në mbar globin? Pa diskutim, e përmenda që kohët ndryshojnë, bashkë me kohën ndryshon dhe akademia, në këto 5 vitet e fundit, kemi qenë në një proces reformimit të akademisë, biles jemi ende, sepse ligji i aprovuar në vitin 2019, mbas një punë shumë të madhe të iniciativës së brendshme të Akademisë Shkencave, të asamblesë së saj, kuptohet në bashkëpunim me kolegët tanë europian të Akademisë Shkencave. Në mënyrë të veçantë dua të përshëndes bashkëpunimin që patëm me Akademinë Kombëtare Gjermane Leopoldina, që është akademia më e vjetër në Europë, dhe me Federatën Europiane të Akademisë Shkencave ose ALDEA, siç njihet All European Academy of Sciences, për të prodhuar një dokument ligjor, pra një ligj i cili për fat të mirë mbas shumë diskutimeve dhe plotësimeve që u bën në bashkëpunim edhe me universitetet dhe me institutet, tashmë është në fuqi dhe pikërisht ky ligj përmban thelbin e pyetjes që ju bët. Sepse ju e dini në mënyrë se si organizohet ligji, një nga nenet e veçanta është misioni i Akademisë së Shkencave. Dhe në misionin e Akademisë së Shkencave, i cili sankcionohet me ligj, të cilin ne tani po e ndjekim, është që akademia të jetë një institucion i hapur për të gjithë, le të themi, piramidën e kërkimit shkencor në Shqipëri. Dhe fal ligjit të ri, ne tani kemi një strukturë më proaktive të akademisë për të thithur të gjitha, le të themi, të gjithë diversitetin e aktorëve dhe faktorëve të kërkimit shkencor në Shqipëri. Pra në Akademisë Shkencave funksionojnë 9 komisione të përhershme. Janë komisione të ngritura sipas fushave, në të cilën nuk bëj dhe të cilat nuk bëjmë pjesë vetëm akademikët, po bëjmë pjesë profesorë të universiteteve, studiusë të shquar të instituteve shqiptare, dhe këtu kam parasysh fushat rëndësishme si bujqësia, ekonomia, le themi trashëgimia kulturore, arti dhe shumë fushat të tjera. Pra në Akademisë Shkencave funksionojnë njësitë përkohshme, dhe këtu dua ta zgjeroj pak çështjen e njësive të përkohshme, sepse njësitë e përkohshme na jep ligjit të drejtën për të ngritur pikërisht për të përballur me çështjet e të aktualitetit të ditës dhe pikërisht disa prej këtyre njësive, siç ka qenë për shembull njësia e nanoteknologjisë apo e bioteknologjisë apo dhe disa njësi të tjera, janë ato të cilat po ne kemi synimin që ti shndrojmë gradualisht në institute të përhershme pranë akademisë, kuptohet në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, sepse ligji kërkon që me propozim të akademisë qeveria të shpalli, dhe pikërisht këto njësi po shëndrohen tashmë në një lloj vektori për ta përfshirë kërkimin shkencor shqiptar në trendet më të reja të kohës me që ju ma kërkuat. Për shembull, nuk e di se sa është familjar për ty, për juve, më fal, por para dy ditësh përfundoi në Tiranë Kongresi botëror i nanoteknologjisë, ku morën pjesë 25 shtete dhe dihet për ata të cilët janë familjarë me këtë, që nanoteknologjia është teknologjia së ardhmes. Për fat të mirë, fal, le të themi, reformës së Akademisë së Shkencave, ne kemi njësi mjaft aktive të nanoteknologjisë, e cila drejtohet nga një akademiku i unë i cili aktualisht punon në një institut shumë të rëndësishëm ndërkombëtar në Spanjë,
por që ka bërë të mundur që të kemi njësitë nanës në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, pra kudo ku janë shqiptarët. Dhe tendenca është që kjo njësitë nanoteknologjisë të ofrojë, si më thënë, produktet më të mira të kërkimit shkencor në nanoteknologji, të cilat do të jenë të domosdoshme për ekonominë shqiptare. Dhe bëhet fjalë për kërkimet të cilat ne kemi mbështetur si akademi me buxhetin tonë dhe shpresojmë që edhe qeveria shqiptare, siç kryeministri Rama premtoi, do t'i vënë në dispozicion një ndërtesë mjaft do ta quaja mjaft të rëndësishme për zhvillimin e mëtejshëm të këtyre shkencave. Dhe pastaj kjo do të bëjë të mundur që si fondet shqiptare, si aplikimi në fondet ndërkombëtare të bëhet shumë më lehtë dhe në një lloj kuptimi shkenca jo vetëm të bëj kërkimin, por të sjellë dhe produkte të gatshme për ekonominë dhe në këtë mënyrë thith edhe fondet në mënyrë të veçantë fondet ndërkombëtare. Faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe juve. Më fal, dhe një të fundit dëshiroj të falenderoj Radio Televizionin Publik Shqiptar për bashkëpunimin që patëm për prodhimin e dokumentarit kushtuar 50 vjetorit RTS-s në mënyrë të veçantë regjisorin Pluton Vasi dhe Kliton Nesturi. Faleminderit. Faleminderit dhe është pikërisht momenti që ne do t'i njohim qytetarët shqiptar me një material përmbledhës pikërisht referuar dokumentarit kushtuar 50 vjetorit të Akademisë së Shkencave realizuar nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Sigurisht ju do të keni mundësi që ta ndiqni këtë dokumentar të ritransmetuar ditën e sotme në ekranin e gjithë shqiptarëve. Ndjekim materialin.